Hajde, ku do ulemi ne? Ulemi lejmë qesën bir? Ha? Na kapi çik era mu këtu. Ha? Na kapi çik era. Kjo është e ftohtë, ç'do bëjmë? Ha? Po janë ato, po. Janë ato. Apo dalim te ato karriget atje, rrimë n'diell. Ha? Çfarë? Jo, nuk e di. Po çan në në haka kështu, vjetë. Ja, ja. Haka vjetë. Po bëja dy tre xhiro. Ja, në haka vjetë. Po çka kalamajt? Se mushët është e bukur. Prit, prit, prit tjerë. Beno flasim me Dejan një herë, një sekondë se shko. Ku ke qejf ti baba? Shkojmë rrimë te ai lokali tjetër dhe vim këtu me lujt. Mirë? E bëjmë kështu? Hajde këtu në mes vini, se këtu në mes është rruga, po shkon gabim. Po shkon gabim. A, A, ka shi, hajde. Nuk ka lidhje ironia Beno. Fillove të ti? Ah, në rregull.